Marrëveshja shekullore turko-serbe për shfarosjen e shqiptarëve. Nga fahri gjara. Shqiptarët ishin gjithmonë hal në sy për pushtuesit slav dhe osman dhe më vonë gjatë shekujve i të dyve. Në fillim ndarës e më vonë në bashkëpunim i kushtëzonin shqiptarët që të kalojnë në serb ortodox ose në musliman turk. Metodat ishin nga më të ndryshmet, nga ato të dhunës dhe të vrasjeve e deri në ato të joshjeve të posteve dhe të pasurisë. Historia jon është e gjallë. Historikisht i kemi mbushur fronet mbretërore që nga romakët me perandor, të slavët me cara dhe turqit me vezir, pashalar e sadri azema. Cilët nga ata i jepnin nderat dheut? Nuk guxonin apo nuk donin të mendonin shqip? Një pyetje e cila ndoshta kur s'do të ketë përgjigje as pohuese e as mohuese. Fanatizmi serb dhe racizmi i tij anti-shqiptar së bashku me anti-shqiptarizmin turk, herë veçmas dhe herë së bashku, bile edhe sot është aktiv këmbëngulja për të mos u shkëputur nga thelbi i së keqes, do të qonë të heret avon të e vërteta e hidhur se gjithmon është njëta serbi Ismail Kadare, mbi krimin në Balkan. Serbët nuk janë aq kokkrisur heroik si që reklamonin vetën. Nuk është fort e besueshme sidomos, po të vijë re flirti i këtyre me vendet arabe dhe veçanërisht me Turqinë. Njoftoi se në kohët e fundit Ankaraja i bën lavdërime presidentit serb Boris Tadicit si një paqëruajtës rajonal. Pra, serbët kur kishin interes dhe në këtë rast interesi kryesor ishte mosnjohja prej vendeve muslimane e Kosovës, dinin fare mire të hiqnin dorë edhe nga krenaria krishteromadhe dhe të vinin deri te gjysmë muslimanizmi i tyre Ismail Kadare, mbi krimin në Ballkan. Por, le të kthehemi në të kaluarën e largët kur këndej pari nuk kishte as serb e as turk. Shqiptarët janë pasardhësit e drejtë për drejtë dhe si të këtill janë autokton që nga kohët e lashta, ku jetojnë edhe sot dhe kësaj dite në trojet e tyre në Shqipëri, Kosovë, në Maqedoni, Malë të Zi, në Serbi dhe Greqi e Gjetiu, Gjorskënder Riza. Në asnjë dokument nuk ka shënime për ekzistimin e serbëve në këto troje, në ato kohë. Duke bërë fjalë për banorët e pronave të manastirit të Deçanit, manastirit të Graçanicës, patrikanën e pjesë eti, prona këto që shtrieshin në një territor shumë të gjerë, si që tregon bula e ardhë e mbretit Stefan Deçan. 1330, Drurizaj do të na konstatoj se aty kishte vetëm shqiptar. Kështu kuptojmë se popullata e Kosovës së sotme dhe qeveritarët e saj në manasit një manasit në maniqet, të gjithë ishin ilir tribul, tribal, fis pelaz dhe ilir, njëherë katolik e pastaj nga milutini e këndej shkizmatik, shqiptar të slavizuar, dhe se do të jetë plotësisht e natyrshme që edhe kishat dhe manastiret e këti ambienti geografik si institucionet e shenjta fetare të kësaj popullate shqiptare dhe të sundimtarve të saj të jenë ndërtuar dhe ato atyre u takojnë. Qishtë shkizmi? Në vitin 395 pas ek, imperatoria romane u nda në dysh, në atë të lindjes dhe atë të perëndimit. Rreth vitit 1054 u bë ndarja e madhe shkizmike e kishës së lindjes si rezultat i mospajtimit në mes lindjes e perëndimit. Shqiptarët që ju bashkëngjitën shkizmit, shki, shka, shkja, shkje, më lehtë patën të përvetësohen nga serbët dhe kisha e tyre ortodokse. Pra në atë kohë kishte shka shqiptar i slavizuar dhe serb kur kush i ardhur. Stefan Nemana, Nimani, Nemanici, kishte lindur afër Podgoricës, ku nuk kishte prift ortodox dhe u pagëzua meritet përëndimore. Në kohën e Heinrich Luanit, Saksoni, 1172 serbët ishin vetëm rreth rrugëve të Çuprisë së sotit dhe ata shkruanin se, serbët, popull i parsimuar i padisiplinuar, popull i maleve dhe pyjeve, që nuk e njohin bujësin, janë ata që gjithmonë e prishin qetësin rreth vetes, Matica Srpska, Novi Sad. Dëshmit originale për shkit mund të gjenden në Hilendar dhe sidomos në punimet e Dromilutin Gjuriqicit. Si pas Fëmikloshicit emri Zeta që shënon të dotlean e vjetër, një pjesë e malit të zi të sotëm është shqiptare, më Edurhan, 1863, 1924. E cila udhëtonte në për Shqipëri dhe Malë të Zi duke i studiuar fiset malazeze dhe ato shqiptare vinte në përfundim që malaziasit ishin më pak slav e më shumë trashëgimtar të slavizuar të banorëve të vjetër të këtyre anëve. Origjina fisnore dhe zakonet e Ballkanit, Londër, 1928, dhe që malazezet ishin me origjinë fisnore shqiptare ishte e cekur edhe nga Këvjire Qek, Albanienin Dervergangenhejt, Leipzig, 1916.
se si slavizimet dhe turqizimet e shqiptarve ishin të vazhdueshme dhe në bashkpunim në mes të serbëve dhe osmanëve, tregon letra e të dërguarit francez në shkodër Lois Heckart e shkruar shtetit të tij me 24/07. 1880, Zoti Korti besonte se do të ishte më e kuptueshme që katolikët shqiptar të pranonin dominimin Malazias se sa ta musliman, por se doli e kundërta. Letër në arkiva e luftës sëria në 1872-1919, Francë. Këtu ishte ndikimi turk të shqiptarët musliman. Qëllimi i bashkëpunimit serbo-turk për ndërrim të shqiptarëve ishte fokusuar te shqiptarët katolik sepse të tjerët veç ishin muslimanizuar. Nuk më befasonte që serbët e urenin islamin, por u gërzova kur e pash që ata e urenin edhe kishën tjetër të krishterë. Nuk e pritja që katolikët shqiptarë ishin më shumë të urryer nga slavët se muslimanët, e Durham, Londër 1920. Urrejtja serbo-ortodokse ndaj katolikëve u pa me 1913 në luftën ballkanike kur Malaziasit në emër të çlirimit të krishterëve e sulmuan kishën shqiptare të Mazrekut duke shkatëruar çdo gjë bile edhe freskat e të shenjtërve në muret e kishës e Durham. Me 1913 një numër jo i vogël ushtarësh të prirë nga një pop ortodoks e rrjepën për së gjalli deri në vdekje Luiz Balin, prift franciskan shqiptar nga Gjakova, sepse nuk kishte pranuar të kryqëzoi në ortodoks. Essa Helmreich, The Diplomacy of Balkan Wars, 1983 Harard. Me 20 mars 1913, gazeta Reich Post shkruante, ne rrethin e janjeves mbi 400 vjet nga sot, rreth 8000 shqiptar katolik, të ashtu quajtur Laraman apo katolik të fshehur, jetonin aty. Kur mbërritën serbet, me qindra nga këta Laraman deshten që haptazi të deklarohen që janë katolik. Kur përfaqësuesi i shtetit serb të instaluar rishtas dëgjoj për këtë, tha, ose musliman ose ortodoks. Jo katolik. Numëri i panumëruar i katolikëve ishin vrarë në Eponoshes, nga dora e Slavit, rrethi i Gjakovës. Afër Zhurit, rrethi i Prizrenit, kryetari i fisit ishte vrarë e thërmuar nga shteti, mu pse ishte katolik. E njëjta gjë ndodhi edhe në Gjakov në familinë e Nikajve, kur mbi 70 katolik u vranë nga Malazezët. Gazeta e kohës, Neue Freie Press, me 20 mars shkruan, me 7 mars, soldateska e prirë nga një pop ortodoks, në dhe rreth Gjakovës desh me forcë të konvertoj popullatën katolike në besim ortodoks. Mbi 300 vet, gra, bura dhe fëmi në nënkërcënimin me vdekje dueshin të konvertoheshin. Popi ortodoks ju tha, ose nënshkruani deklaratën se e keni pranuar fejnë e vërtet ose këta ushtarë të Zotit, do i dërgon shpirtrat e juaj në ferë. Të gjithë e nënshkruan përveç patër angjelit. Rezultati ishte skena më trishtuese e papar në atë shekull, Albanian History Net. Me 1919 qeveria Jugoslave nënshkruante çdo akt ndërkombëtar kundër diskriminimin. Por përsekutimet ndaj katolikëve kosovar vazhdonin. Në shkuk patriotin shqiptar, tatin e nënës Terezë e helmuan serbët. Serbët të shinin rrezikun në shqiptarët katolik se për ata musliman ishin planet tjera. Me 1929 u vra haçtjefën Gjeqovi një franciskan shumë i respektuar nga shqiptarët. Edhe pse kë Jereqeki përshkruan të shqiptarët populli vjetër me kulturë qytetare, edhe pse organizimi qytetar ishte i rëndësishëm edhe për ilirët, slavët me dëmos e bënin slavizimin e turqit turqizimin e shqiptarëve, herë ndaras e herë në bashkëpunim. Akademik Mark Krasniqi në Gjurme Gjurmime Hërilindja, 1979, shkruan për këtë, Milan Rakici, 1876-1938, zë një vend të spikatur në historinë e letërsisë serbe. Rakici ka qenë me profesion diplomat, kështu që për një kohë të gjatë ai ishte konsul i Serbisë edhe në Prishtinë, ku udhëhiqte punët e aksionit nacional, kujdesej për serbët që pësonin zullumin e turqve dhe të shqiptarve. Rakici ishte në shërbimin diplomatik në Prishtinë mu në kohën kur lëvizja kombëtare shqiptare kishte marrë për masa të mëdha të luftës politike dhe të armatosur kundër pushtetit turk, për liri e pavarësi. Milan Rakici shuhej jo vetëm në fushën diplomatike, letrare, por edhe me angazhimin e popullsisë serbe të këtyre anëve që të bashkëpunojnë me ushtrinë turke kundër kryengritësve shqiptarë. Rakici kujdesej shumë për manastirin e Graçanicës.
Sipas studiuesit Peroslijepçević është vërtetuar se nga numri shumë i madh i kishave të vjetra serbe, vetëm një pjesë fare e vogël e tyre i kanë ndërtuar serbët. Emri të cilëve është shkruar në to serbët nuk kanë pasur fare traditë të vetën as në ndërtimtari e as në artë e kulturë. Stare Srpske Zadužbine, Beograd 1934. Manastiri i Graçanicës ekzistonte dhe kryente shërbimet fetare edhe para ardhjes së slavëve në këto anë. V. Petković, Pregled Krkveni Spomenika, Beograd 1950. Në vitet para pavarësisë në parlamentin e Turqisë thuaj, rreziku më i madh i Turqisë nga të gjitha kombet që jetojnë në perandorinë tonë janë shqiptarët. Është frikë e madhe nga ky të mos zgjohet nga gjumi i rënd, të mos më këmbët, të mos marrë diturinë në gjuhën e vetë sepse atëherë e mori lumi Turqin. Jusuf Buxhovi, nga Shqipëria Osmane të Shqipëria Evropiane. Kurse ditën që ushtritë serbe do të sulmonin Kosovën, generali Famkeq Janković do të drejtonte një proklamat shqiptarve me titullin simbolik tonë fisëve në Shqipni, or vlazni, në të cilët thuaj se, vim në emër të Allahut që t'i jepet fund zulumit të turkut që për 500 vjet bashkërisht ka rëndu dy popujt për të qliruar vendin ton të përbashkët dhe se shqiptarët do të munden me erujt fen dhe zakonet si i kanë pasun.